Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët të gjithë. Dhe jemi në programin Studio e Hapur të televizionit AS. Sot me mua është në studio një i ftuar shumë i veçantë, një prej intelektualëve më të njohur në botë, profesor i Universitetit të Oxfordit dhe i disa universiteteve të tjera, Tarik Ramadan. Një intervistë me profesor Ramadan është gjithmonë një mundësi shumë e rrallë dhe shumë e dëshiruar për shumë gazetarë të njohur të televizioneve të mëdha të botës. Ai është pjesë e debateve të mëdha që zhvillohen sot në gjithë globin, në aula shumë të rëndësishme universitetesh, apo dhe në studio prestigjioze për shoqërinë, për fen, për islamin, rolin e shtetit, krizën e shoqërive moderne e të tjerë. Përpara se të filloj bisedën me Tarik Ramadan, do t'ju jap një CV shumë të shkurtër në 60 sekonda, për gjithë ju që duhet ta njihni më mirë atë. Tarik Ramadan është një akademik zviceran me origjinë egjiptiane. Ai ka lindur në Gjenevë në vitin 1962. Aktualisht jeton në London. Është profesor në Universitetin e Oxfordit dhe prej intelektualëve më me influencë sot në botë. Revista Foreign Policy e ka renditur atë të tetin mes 100 intelektualëve më të njohur në mbar globin. Ai mban leksione në Universitetin Erasmus të Rotterdamit, atë të Leidenit, Freiburgut, Kolegjin Saussure në Gjenevë e të tjerë. Filozofi i njohur Jan Buruma shkruan në New York Times se Tarik Ramadan është një prej atyre aktivistëve dhe intelektualëve të cilët është e pamundur t'i mbërthesh. Tarik Ramadan vjen nga një familje shumë e njohur në Egjipt. Gjyshi i tij ishte themeluesi i vllazërisë muslimane dhe babai i tij gjithashtu ka qenë një prej figurave të rëndësishme të këtij organizmi. Tarik Ramadan është autori shumë librave studimor që kanë patur një impakt të jashtëzakonshëm në studimet sociologjike, ato orientale dhe islamike. Tarik Ramadan cilësohet një urë ndërtues dhe reformator i madh në studimet islamike. Ai shihet nga shumë kush si një Martin Luther i ditëve të sotme. Tarik Ramadan është i njohur edhe si polemist i rrallë. Ai ka debatuar në televizion me Christopher Hitchens, një filozof i njohur liberal, me presidentin francez Sarkozy. Disa prej televizioneve më të mëdha në botë si CNN, CBS, ABC e BBC e kanë patur atë në studiot e tyre për pikpamjet dhe studimet e tij. Presidenti amerikan Bill Clinton e ka ftuar zotin Tarik Ramadan në shumë raste për të biseduar me të në SBA. Mr. Ramadan, welcome. Thank you for your invitation. And thank you for joining us today. Thank you very much. Unë do më duhet të flasë në Shqip për gjithë publikun tonë në Shqipëri, por sigurisht është një rast i veçantë dhe i rrallë të kem një intervistë me ju dhe sigurisht unë ju falenderoj dhe personalisht për ardhjen tuaj këtu. Dhe më vjen shumë mirë që sonte do të ketë mundësi t'ju njohë edhe publiku shqiptar. Shumë faleminderit. Zoti Ramadan, jeni në Tiranë tashmë prej disa orësh, është hera e parë me sa di që jeni në Shqipëri, apo jo? Do doja të dija çfarë dini ju për Shqipërinë dhe cilat janë impresionet në këto orë të para të qëndrimit tuaj këtu. Kjo është hera e parë që vizitoj Shqipërinë, por unë kam qenë më përpara në Ballkan dhe kam lexuar shumë për shkak të situatës specifike që keni në Shqipëri, në Ballkan, historia e vonë. Kjo është një vizitë e rëndësishme për mua, është hera e parë në Shqipëri. Dhe unë kam takuar njerëz të cilët diskutojnë çështje kritike të kulturës, të identitetit. Unë kam takuar europian, por kam takuar edhe europian musliman. Dhe ju e kam bërë të qartë që pra ata duhet trajtojnë sot dhe është një leksion dhe mora një përshtypje që ardhmja europiane nuk është në Europën perëndimore, por në Europën lindore dhe më specifikisht në Ballkan. Në fakt Shqipëria është një vend që ka 20 vite që nga koha e regjimit komunist, pra kur ky regjim nuk ekziston më,
Dhe mund të themi që po kaq vite janë në Shqipëri që janë lejuar tashmë liritë e individit, përfshi këtu edhe liritë fetare. Ky vend dallohet për bashkëtesën fetare, pra Shqipëria shihet si një shembull. A është i tillë në dijenin tuaj bashkëtesa fetare në Shqipëri? A është një shembull? Look, 20 years Shikoni, 20 vjet in the scale of history, në shkallën e historisë nuk është një kohë gjatë. after the communist regime and Pas what regjimit was komunist all the religions, not dhe only çfarë ju bë Islam, but feve, Christianity, jo vetëm islamit, por edhe krishterimit, Judaism and all the religions, judaizmit, pra të gjitha it's a feve, new birth that you are having here. tani 20 years, po ndodh një you rilindje have e reached re. the adult age. Dhe 20 vjet janë What is very koha që duhet për të arritur një shkallë is this openness towards që është all the rëndësishme, religions, është Christians, për të qenë hapur ndaj gjitha feve, të krishterëve, muslimanëve, hebrejve, but we still have to improve the situation. por duhet ta përmirësojmë situatën. Albania is not a model for other countries. Shqipëria nuk është akoma një model për vendet e tjera. Albania should be consistent with its own values. Shqipëria duhet të jetë konsistente me As you vlerat have e saj. citizens that are really equal before law, Pra siç kemi qytetarët të cilët janë të barabartë përpara ligjit, po ashtu dhe fet duhen të jenë trajtohen të tilla. Ndonjëherë kemi muslimanë të cilët ndjehen më pak të respektuar se të krishterët. Dhe të krishterët kanë impresionin që muslimanët nuk i përkasin vendit. Pra vetëm një gjë mund të bëni në Shqipëri, të krishterë, muslimanë dhe hebrejnë, është ajo çfarë duhet bëni është një dialog dinamik për drejtësi, barazi dhe respekt ndërsjellët. Në fakt, ju vini nga një tur rajonal të radhë me sa di, keni që në Sarajev, në Shkup, në Prishtinë, nesër do të vazhdoni, po kështu të qëndroni në rajon. Mendoni se Ballkani ka një rol të vetin në bashkëtesën fetare, në dialogun fetar? Po, një rol shumë të rëndësishëm, jo vetëm për rajonin, por për të gjithë Europën. Unë jam një musliman i Europës perëndimore, jam një europian nga perëndimi. Dhe shpesh vendet e Europës perëndimore mendojnë që duhet t'i mësojnë gjithçka lindjes. Dhe shpesh mendojnë për Europën vetëm si Bashkimi Evropian dhe jo përtej saj. Ballkani, Europa lindore janë të pazhvilluara, jo vërtet europiane. Prandaj Europa lindore dhe specifikisht Ballkani duhet të thonë që shikoni, ne kemi kaluar një epokë vështirë pas komunizmit. Por tani jemi në një pikë ku ne kemi të bëjmë me shoqëri pluraliste dhe duam ta bëjmë ashtu siç duhet. Pra është njëkohësisht një sfidë për vendet e Ballkanit për të shkuar përtej urrëties së kohëve të fundit, serbët, bosnjakët, muslimanët, krishterët duhet të vinë në pikën që ku të kuptojnë që e ardhmja është respekt e ndërsjellët dhe ndje e ndërsjellët. Dhe duhet të shohet mesazhi e vendeve perëndimore që Islami nuk është një fe e re në kontinent, ka qenë prezente me shekuj. Diversiteti nuk është një koncept i ri, ka pasur shekuj diversiteti. Ndoshta perëndimi duhet mësoj diçka nga lindja, por nuk do thotë që lindja nuk duhet merret me sfidat që ka përtej racizmit, etnicitetit dhe urrëties. Unë doja të kaloja tani në disa çështje shumë të diskutuara sot kudo në botë, për cilat ju polemizonin ndoshta shpesh dhe sigurisht jepni dhe mendimin tuaj. Ju jeni një ndër filozofët më të njohur sot në botë, mbani leksione në Oxford, universitete shumë të njohura, keni botuar libra. Pyetja është kjo: a ka sot një krizë morale në shoqërinë e sotme në gjithë botën? A është në
vështirësi familja, edukimi, shkolla? Në pyetjen tuaj ekziston tashmë përgjigje. Ju po thoni diçka që është e kuptueshme për gjithë. Pra duke parë gjithë filozofit, ateiste, agnosticiste, budizmin, islamin, judaizmin, të gjitha fetë, të gjitha shoqëritë sekulare, si dhe shoqëritë tradicionale, po ballafaqohen me një krizë morale. Kur çohesh në mëngjes dhe sonte do shkoni të flini gjumë, ndërkohë 150.000 njerëz vdesin nga uria dhe askush nuk mund të jetë i lumtur me këtë. Rendi ekonomik sot që mbron të pasur, mbron të pasurit, vret njerëzit. Pra nëse keni ndërgjegje dhe besoni në Zot, nuk mund të jeni të lumtur me këtë. Në shkollat tona sot ne ju mësojmë fëmijëve që të jenë produktiv, të jenë të parit, të fitojnë para, por ndërkohë duhet të pyesin veten çfarë duhet të mësojmë fëmijëve tanë që të jenë të përgjegjshëm. Nuk është thjesht çështje fetare, është çështje dinjiteti. Prandaj gjithë sistemi i edukimit sot po ballafaqohet me këtë krizë. Çfarë duhet ju mësojmë fëmijëve tanë që të bëhen përgjegjshëm? Ndërkohë që merremi me varfërinë, po bëhemi shumë nacionalist duke marrë vetëm me veten tonë. Shikoni çfarë po ndodh natyrës. Kemi parti ekologjiste të cilat vijnë për një shqetësim të caktuar. Ne flasim për ngrohtjen globale, flasim se si po shkatrojmë natyrën, lumenjt, dhe natyra po ankohet. A nuk është koha që ne si njerëz, që në vend që të luftojmë për pushtet, të punojmë për mirëqenien e përbashkët. Dhe unë mendoj që ky është kontributi im si europian. Unë vi nga Egjipti. A mund të gjejmë këto përgjigje nëse nuk e dim sepse arritëm këtu? Pse bota është këtu sot, mendimin tuaj? Unë mendoj se bota është në një situatë të tillë, sepse ne jemi të obsesionuar me fitimin e më shumë parave, më shumë pushtet, dhe ngatrojmë mirëqenien me pasurinë dhe parat. Mirëqenia nuk është për këtë. Prandaj dhe Shtetet e Bashkuara kanë ndryshuar parametrat përmes cilave flasin për shoqëritë e zhvilluara. Po flasin për indeksin e zhvillimit njerëzor, duke thënë që mund mos fitoni shumë para, po mund ndjeni mirë në shoqërinë ku jetoni. Ajo çfarë duhet bëjmë në këtë botë është mos të jemi spektator dhe të luajmë rolin e viktimës. Pra themi që unë jam egoist, nuk ka solidaritet. Në fakt, duhet të merremi me gjëra që janë të rëndësishme për gjithë ne, siç është etika në ekonomi, etika në politikë. Ju keni në vendin tuaj, ashtu siç unë kam në vendin tim, politikanë të cilët gënjejnë dhe shkëmbrasin njerëz në Irak. Për përfitime politike, ekonomike. Unë e di në Shqipëri, që është në Shqipëri, po mund t'ju them që e njëjta gjë është në gjithë botën, mungon etika. Dhe më lejoni që të shtoj diçka. Etika mungon edhe në familjet tona. E dini, në traditën time, thuhet që nuk mund të shkosh tek Zoti nëse nuk respektoni prindrit. Pra, nuk do jeni të lumtur me veten tuaj nëse nuk respektoni prindrit dhe më të moshuarit në shoqëri.
Dhe dhe ju në Shqipëri mund të keni akoma një shoqëri tradicionale, por duhet jemi kujdesshëm, për mos ta lejuar këtë shoqëri tradicionale të bëhet shumë shpejt moderne, duke zvetnuar vlerat. E dini, ekziston një shkrimtar afrikan i cili mund na mësoj mësime shumë të thella. Kur një burr i vjetër vdes në shoqëri, digjet një liberi e tërë. Prandaj respektoni të moshuarit. Kur flasim për krizë morale, ajo fillon në familje. Pra, ne japim mësim botës, por harrojmë prindrit tanë. Jemi 20 vite nga rënia e murit Berlinit. Fukuyama tha dikur se jemi tashmë në fund të historisë. Pra, demokracia liberale do të triumfojë kudo dhe librat e historisë ndoshta nuk do kenë që të shkruajnë më. Çfarë mendoni? E di, unë e kam takuar, ishim në Japoni dhe patëm një diskutim dhe i ka ndryshuar pikpamjet e tij. Ai thotë që mund të ketë qenë gabim. Dhe ishte gabim dhe në fakt është gabim, nuk është fundi i historisë. Unë mbroj demokracinë kudo që shkoj. Jam i lumtur me atë që po ndodh në Tunizi, në Egjipt, në Yemen, në Siri. Pra me njerëzit që thonë që ne duam demokraci, duam liri, por unë nuk jam naiv. As ju që thoni që duhet ketë etik në politikë, nuk jeni naiv. Por duhet shikojmë shoqëritë demokratike në perëndim, si në Amerikë ashtu dhe në Europë. Ne sot kemi parti populiste, parti të ekstremit të djathtë, njerëz që instrumentalizojnë demokracinë dhe përpiqen të apelojnë emocioneve të njerëzve. Dhe unë këto i quaj politikë të emocionave. Politika e emocionave është kundërta e demokracisë. Është një mënyrë për të manipuluar emocionet e tyre, por jo me mendjet e tyre. Ndërkohë demokracia është bazuar në edukim dhe jo në emocion. Pra ne duhet shikojmë demokracinë në vendin tonë në Shqipëri, por edhe në Shtetet e Bashkuara dhe të përmirësojmë sistemin. A është demokraci nëse dikush i ka shumë para zgjidhet? Jo, kjo është demokraci financiare, është demokraci e bazuar në para. Le të përmirësojmë sistemin dhe të jemi kritik, sepse nëse ne qytetarët themi duam demokraci, duhet të kemi demokraci transparente dhe jo thjesht lozëm me fjalë. Pra, ju po thoni që demokracia liberale nuk ka triumfuar, nuk do të triumfoj, apo nuk është finishi i historisë? Jo, nuk mendoj që ka të triumfuar. Unë mendoj që demokracia dhe demokracia liberale janë modele që janë historike. Asgjë nuk ka dominuar ose fituar asnjë sistem. Të gjithë sistemet që kemi, të gjithë sistemet mund përmirësohen. Duhet kapemi pas parimeve dhe jo pas sistemeve. Sistemet janë historike, parimet janë universale. Prandaj kur unë flas për parimet, për shembull, flas për drejtësinë. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, demokracia më e madhe në botë, nëse je një qytetar i varfër zezak, je 5 herë më i prirur për të shkuar në dënim me vdekje se sa një i bardhë. Pra nëse duhet flasësh për parimet, duhet sjell drejtësi. Pra nëse flasim për barazinë, ju jeni grua, unë jam burr, nëse ne shkojmë në një punë ku ne kemi të njëjtat aftësi,
unë marr 30% më shumë. A është kjo demokraci? A është kjo barazi? Ne duhet ta përmirësojmë këtë. Pra nuk është fundi i historisë. Duhet të përpiqemi më shumë për të implementuar Kush ta këto parime. përmirësoj këtë? Besi. That's a good point. Kjo We është- can sit here kjo and është play the victims Pyetje as I said. saktë. Ne mund të rrim këtu dhe të luajmë rolin e viktimës dhe të gjithë njerëzit të cilët po na shikojnë. Duhet dinë që askush nuk të jep të drejtat në pjatë. Duhet të përpiqeni të fitoni. Njerëzit në Afrikën e Jugut, Nelson Mandela, i cili është celebrohet për sjelljen e demokracisë, gjatë gjithë jetës së tij u përpoq dhe për 25 vjet ka qenë i burgosur. Pra gjithë qytetarët duhet kuptojnë se nëse doni drejtat tuaja dhe parimet tuaja, duhet jeni aktiv, mos shikoni televizor dhe t'jeni pasiv. Sigurisht do e shikoni televizorin kur ka programe të mira, por nëse shikoni televizor pa qenë aktiv, nuk mund ta ndryshoni botën. Pra unë si musliman flas me budistët, me agnostikët, me ateistët, dhe ne jemi të gjithë bashkë. Pra është një ne që përpiqemi të ndryshojmë botën. Unë jam këtu me ndërgjegjen time dhe besimin tim për ta ndryshuar botën ashtu siç duhet të jetë. Pra nuk është fundi i historisë. A mendoni se ekziston kjo vedije? A është e zgjuar kjo vedije sot në botë, apo jemi të gjithë përpara televizorit duke parë programe të mira apo të këqija qofshin? Jo, unë mendoj që shumë njerëz e kanë këtë ndërgjegje, por fatkeqësisht shumica e qytetarëve, cilët do qoftë backgroundi i tyre fetar, për shembull në Shqipëri, keni njerëz nga fetë ndryshme dhe janë pasiv. Për shembull, mua më pëlqen futbolli, më pëlqen sportet, por nuk dua që të jetë një fere ku harron gjithçka. Jeni gati të vendosin para dhe të harron gjithçka. Dikush që luan futboll, kur luan pra një lojtar futbolli, në ndeshje futbolli fiton më shumë se sa një afrikan merr gjatë gjithë jetës së tij. Pra dhe ai luan thjesht vetëm një ndeshje. Pra bota jonë sot, qytetarët nuk mund i vënë faj sistemit, ata janë vetë pjesë e sistemit. Ndonjëherë do blesh produkte të cilat prodhohen nga njerëz të cilët trajtohen si sklever në Azi. Çfarë duhet të bëjnë? Nuk duhet i Edhe blej? neve nuk e Ai vrasim njeriu që po na shikon sot çfarë duhet të bëjë? Nuk duhet blej atë produkt? Kjo është mënyra si mund të t'i bashkohet kësaj vedije? Unë mendoj që po. Duhet të dini që në fund të ditës ju jeni çfarë hani dhe çfarë bleni. Prandaj duhet keni një ndërgjegje. Mendoni për fëmijët tuaj. Nëse do trajtoheshin si sklever dhe ju do blini produktin dhe do harronin për botën, pra nëse flasim për etikën, për moralin, keni kujdes. Keni kujdes se çfarë hani. Unë flas shumë me muslimanët. Ju them që kemi një muaj gjatë cilit ne agjërojmë. Pra gjatë këtij muaji agjërimi duhet jemi afër të varfërve. Dhe në fakt fatkeqësisht muslimanët hanë më shumë gjatë Ramazanit dhe më shumë gjatë natës se sa ç'duhet, ose më shumë se sa çajnë në pjesën tjetër të vitit. Kjo është krejtësisht gabim. Morali, esenca e agjërimit nuk është aty.
është saktësisht e njëjta gjë me të krishterët. Gjatë vjetorit japim dhurata dhe i bëjmë konsumerist dhe harrojmë çfarë vërtet janë Krishtlindjet. Pra mos gënjim veten tonë, por të ndërgjegjësohemi. Dhe sidomos për ne në Europë dhe në Shqipëri. Shqipëria nuk është një vend i pasur. Dhe ndonjëherë mund të kesh privilegjin e të mos jenit një vend i pasur, por duhet kesh ndërgjegje. Pra duhet tregoni dinjitetin tuaj. Dhe kur shikoj shqiptarët këtu që bëjnë më të mirën e tyre, pra në formë, pra duke ndihmuar të varfrit, duke ndihmuar shoqërinë, duke ndihmuar gratë, ky është dinjiteti i këtij vendi. Dhe në fakt doja t'ju tregoj diçka. Unë kam lindur në Zvicër. E di çfarë ndodh në Zvicër? Shqiptarët sot, të cilët shkojnë në Zvicër si emigrantë, disa nga ato po i bëjnë një reklam të keqe këtij vendi, sepse merren me prostitucion, me drogë, me dhunë. Dhe në emër të vendit tuaj është e rëndësishme, edhe për mua, kur jam në Zvicër, që t'ju them, shikoni, duhet ndryshoni sjelljen tuaj. S'mund justifikoheni me varfrinë e vendit të origjinës, duke shkuar në vende të tjera dhe silleni në atë mënyrë. Një pjesë janë musliman, një pjesë nuk janë. Dhe disa të tjerë janë thjesht humbur në shoqëri të tjera. Çfarë duhet bëni ju nga këtu? Është të ndihmoni që të jenë fytyra dinjitoze e shoqërisë dhe jo të humburit e shoqërisë tjetër. Pra dhe kjo është përgjegjësia juaj. Zoti Ramadan, faleminderit për shpjegimet e deritanishme. Unë nuk do doja, por është taksative. Do kalojmë në një hapësirë publicitare dhe me shumë dëshirë do të rikthehemi në bisedën tonë. Rikthehemi në këtë transmetim të drejt për drejt në të intervistë të rrallë me një nga filozofët më të njohur të kohës tonë në gjithë botën, zotin Tarik Ramadan. Zoti Ramadan, është në krizë ai që quhet progresizëm në kohët e sotme? Pra idetë progresiste, mendimi progresist? Unë mendoj që ajo çfarë është tashmë në krizë është përkufizimi asaj me të cilën ne kuptojmë fjalën progresiv. Dhe unë mendoj që ju keni drejt, shumë njerëz të cilët e mendojnë veten si njerëz që sillin progresin. Mund të jenë progresiv në disa fusha dhe shumë reaksionar në fusha të tjera. Unë për vete kam takuar njerëz të cilët thonë që unë jam progresiv kur vjen tek sistemi politik, apo kur flasim që mos ketë fe. Pra ti je progresiv është pra që kur ti nuk ndjek një fe caktuar, por kur flasin për fen janë reaksionar. Për ata, ndonjëherë ata refuzojnë çdo lloj angazhimi religjioz, fetar. Progresistët sot mendojnë që duhet shmangesh nga çdo gjë që është ka të bëjë me fen, pra qoftë musliman, qoftë afilim musliman, krishter ose hebre. Të qeni progresiv duhet të jetë pra një person i cili ka parime, i cili promovon ndryshimin, por gjithmonë duke ndjekur parime, duke ndjekur parimin e drejtësisë, e barazisë. Pra edhe pra ata njerëz të cilët nuk kanë njëjtën ngjyrë si ne, pra s'mund të jesh një progresist, por të jesh racist. Nuk mund të jesh progresist dhe në njëjtën kohë të jesh islamofob ose antisemit ose të mohosh krishterimin. Ky nuk është të jesh progresiv, kjo është pjesa e gabuar e një mendje progresive. Pra disa mendonin që në vitet 60, lëvizja e viteve 68, ata mendonin që ne jemi progresiv. Unë mendoj që kjo duhet rishikuar
in our world. Dhe duhet të sjellim një kuptim të ndryshëm për diversitetin në botën tonë sot. Ka një diversitet të feve, një diversitet kulturor. Ndonjëherë flasim për mendje progresive perëndimore dhe shikojnë lidhjen Europën lindore si prapambetur, si kulturalisht prapambetur. Pra ju si kulturë shqiptare nuk vlen. Pra kultura pra ju duhet bëheni progresiv. Duhet bëni më perëndimor, pra duke ndjekur kulturën progresive që reklamon Hollywoodi. Pra unë nuk do e shikoja qenë progresiv në atë formë. Unë do e quaja një imperializm kulturor në petkun e progresivitetit, edhe unë mendoj që kjo është problematike. Mendoni që po kaq problematike është edhe mungesa e hapësirës lirive fetare në perëndim? A ka sot mungesë të këtyre lirive, për shembull debati për burkën, ndalimi në Francë, ligje kundër minareve në Zvicër? A duket sikur europianët po ndjehen të rrezikuar dhe po shohin se stili i tyre jetesës po vihet në diskutim, ndjehen të rrezikuar nga Islami, e kam fjalën për shembull? Apo bën sot Islami një problem demokracinë perëndimore, është pyetja. Unë mendoj që sot po ballafaqohemi me një problem shumë të thellë ndërkombëtar. Ai është diversiteti kulturor dhe fetar. Sot në Europën perëndimore, Islami perceptohet si feja e tjetrit, e emigrantëve. Pra ata nuk janë europian në të vërtetë. Janë musliman më shumë se ç'duhet për të qenë europian. Dhe populistët nga ana e tyre e përdorin këtë qasje për hapur frikë. Dhe jo vetëm në Europë, por dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës ka njerëz të cilët thonë që duhet ndalim islamizimin e Amerikës. Pra, ekziston një lëvizje ndërkombëtare në perëndim, por dhe në Australi. Një lëvizje e cila e portretizon Islamin si fenë e të tjerëve. Pse? Në fakt, Islami është një fe europiane, një fe amerikane dhe një fe australiane. Në Europën lindore, mbani mend, ai personi i cili sot ndodhet në Hag dhe do gjykohet nga gjykata në Hag, Mladic, ai tha, ndërkohë që po vriste muslimanët, që këta muslimanë nuk janë të gjithë krishterë të cilët u konvertuan nga turqit dhe tradhtuan rrënjët e tyre. Pra, ose do kthehen në krishtërinë ose do vriten, duke thënë që nuk janë europianë vërtet. Edhe në vendin tuaj janë disa që përdorin këtë retorik, pra thonë që muslimanë nuk janë në të vërtetë shqiptar. Këtë nuk duhet ta pranojmë. Ky është një lloj racizmi i ri dhe muslimanët duhet t'i dalin për Zot drejtave të tyre. Pra Islami është një fe europiane dhe në Ballkan, edhe në këtë vend, muslimanët ishin këtu përpara se sa disa filozofi të tjera. Ç'do të thotë një musliman europian? Si është muslimani europian? Një musliman europian është ai njësi si unë dhe si milionat të tjerë të cilët respektojnë parimet e Islamit të cilat janë universale, pra adhurojnë një Zot, falen 5 herë në ditë, kanë besimin e tyre dhe janë praktikantë. Ky është një musliman. Dhe pastaj kanë kulturën e vendit përkatës. Në Shqipëri janë shqiptarë për nga kultura, flasin shqip, ose anglisht si në Britani, ose frëngjisht në Francë, por janë musliman me fe dhe europian me kulturë. Por më lejoni të shtoj diçka që është e rëndësishme këtu. Ne po flasim për perëndimin dhe për sfidat që është sfidë dhe për europianët.
për të kuptuar që shoqëritë tona janë pluraliste dhe duhet të respektojmë njërin tjetrin, sepse duam apo jo, do jetojmë me njëri tjetrin. Por njëkohësisht dua që edhe muslimanët të jenë konsistent në vendet me shumicë muslimane. Kemi krishterë, kemi dhe hebrejnë, dhe kemi po ashtu dhe budistë, të cilët nuk trajtohen njësoj. S'mund të vim në Europë dhe të flasim për trajtim të barabartë. Po nga ana tjetër të pranojmë që njerëz në vende me mazhorancë muslimane nuk trajtohen me respekt. Duhet jemi konsistent që në vendet me shumicë muslimane mënyra se si trajtohen krishterët për shembull nuk është e drejtë. Le ta marrim këtë si një sfidë të përbashkët në të gjitha shoqëritë dhe themi me qartësi që të gjitha shoqëritë duhet të bëjnë më mirë. Vite më parë Huntington foli në një libër mjaft të diskutuar dhe polemizuar për përplasjen e qytetërimeve. Ju mendoni që ekziston vërtet përplasja e qytetërimeve? Edhe një herë, më ka ndodhur, unë kam pasur një diskutim në ta, dhe po e kuptoja se çfarë donte të thoshte. Nuk ka përplasje qytetërimesh, ashtu siç e themi, por ekziston diçka që të cilën nuk mund ta mohojmë. Ajo që unë e quaj një përplasje perceptimesh. Pra, nëse je në perëndim, do të thonë nga Amerika, në Europë, ndoshta në Europën Lindore dhe Japoni, do shikoni diçka që është e qartë. Shumica e qytetarëve perëndimor ka një perceptim për Islamin si një realitet monolitik, të gjithë muslimanët janë njësoj, dhe reduktojnë Islamin tek ato njerëzit dhunshëm, pra si njerëz që abuzojnë me gratë, ndërkohë që ka miliona e miliona muslimanë, të cilët janë të hapur, paqësor, dhe nuk kanë probleme me modernitetin. Prandaj problemi që kemi në perceptimin perëndimor, ku kemi një minorancë që shkatrojnë, dëgjohet më shumë se sa miliona që ndërtojnë. Pra dëgjohesh më shumë kur shkatron se sa kur ndërton, sepse kur ndërton merr kohë, ndërkohë shkatrimi mund ta shkatrosh në moment. Pra një pemë që rrëzohet bën më shumë zhurmë se sa miliona pemë që rriten. Ky është realiteti i botës sonë. Po me lejoni të shtoj diçka. Perceptimi i Islamit është ky, por nëse shkon në vende me shumicë muslimane, është e qartë që kemi një perceptim gabuar të perëndimit. Perëndimi nuk është vetëm Amerika në regjimin e Bushit. Perëndimi janë miliona njerëz që përpiqen të punojnë për drejtësinë. Prandaj ne kemi një përplasje të perceptimit dhe mungesë të komunikimit. Dhe roli im është për të ndërtuar një urë duke ardhur nga dy botë. Pra roli im është për të krijuar një lidhje midis dy botave dhe një krijim më të mirë. Pra nëse kuptova mirë, mund të themi që sot problemi më i madh ose vështirësia më e madhe që ka Islami është pikërisht mënyra se si perceptohet në perëndim, apo ka dhe vështirësi të tjera? Jo, në fakt nuk është vetëm ky. Nuk është vetëm mënyra se si perceptohet. Mënyra se perceptohet krijon përplasjen. Sapo dhash një leksion këtu në Tiranë për sfidat e muslimanëve. Dhe një nga sfidat e para nuk vjen nga jashtë,
the Muslim community. nga për komunitetet muslimane. I have, I'm in a country here. I'm Pra, talking to you, unë jam në një 70% vend of the people dhe are flas në një Muslims in vend this country. ku The first 70% challenge is a lack of e knowledge. vendit janë Is a lack of musliman, understanding of their own religion. por They are Muslims një të by kohë name, nuk e but kuptojnë not by fenë e heart. tyre, pra janë musliman me emër, por jo me Muslims zemër. by their fathers, not by their Pra mothers. musliman nga baballarët, po jo në mendje. Pra duhet të edukohen. Pra të kuptosh fenë tënde është një sfidë, të kuptosh Of a bukurinë religion telling you, e një feje që të be thotë free among human beings. i lirë You ndër are, if ndër you want njerëz. to be in God's peace, Pra nëse do të jesh which is në paqe me Islam and Zotin, salam, peace, pra if you want to Islam be in do God's thot peace, paqe, stand up. And atëherë what you have to shohu do, check yourself. This dhe is Islam. kontrollo But the veten knowledge of tënde. Islam today is superficial. Pra, Second thing, njohuria për Islamin another sot është challenge sipërfaqësore. is the communication Një between Muslims. sfidë tjetër është komunikimi But the midis Muslims muslimanëve. today Sot are not muslimanët communicating. nuk They don't komunikojnë, accept diversity. nuk e pranojnë But Islam diversitetin. is all about one religion, Por në many fakt interpretations. Islami është një fe dhe We shumë need to get this interpretime. communication between Pra trends. duhet Some are traditionalists. duhet të kemi komunikim Some are midis këtyre prirjeve, disa Some are janë reformist. literalist, disa Some are janë reformist, disa janë Some are sufi, Sunni. disa Some janë are sunni, Shia. Let us disa janë communicate and respect shia. each other. Pra duhet vim edhe të respektojmë njëri tjetrin. Challenge, which is important. Dhe women. një sfidë e tretë është janë gratë. I'm always repeating to Unë Muslims, shpesh ju përsëris Women muslimanëve që don't gruat, have problem gratë with Islam. nuk kanë problem me Islamin. Women have problems with Muslim men. Gratë kanë probleme me their burrat musliman interpretation of Islam. dhe mënyrën se si ata interpretojnë That they Islamin. don't get it right. Pra nuk e A kuptojnë woman should be sakt, autonomous sepse një grua duhet të jetë educated, autonome, e edukuar, for the same skills she should get the same për të money. njëjtat aftësi duhet marrë njëjtën She pagesë, should be free to accept or not to be married. duhet No të forced jetë marriages in e Islam. lirë të martohet, pra nuk ka martesë Domestic violence is not Islamic. me forcë. Because the messenger Dhuna në is fear familje upon nuk him, është never beat a woman. nuk është për Islamit, pra sepse So you cannot profeti accept it. nuk ka Let rrahur us kur një look grua. at ourselves. Dhe burka? And Po the burqa, I don't think it's an Burqa Islamic nuk mendoj që është prescription. I think it was only for the prophet's wife. nuk është diçka But some trends islame, ajo ishte vetëm për are gratë e thinking that profetit. this is Islamic. Por disa mendojnë që kjo As a është Muslim diçka scholar, islame. I Si will një shkollar try to musliman, convince them that this is not an Islamic unë do prescription. përpiqem t'i The t'i Islamic shpjegoj që nuk është prescription is një the detyrim khimar, which is covering your hair. i islamit. Not Detyrimi your është vetëm mbulimi i flokëve dhe jo i If you want to fytyrës. cover your hair, Pra nëse do you të should be mbulosh, able to do it. nëse do të mbulosh My flokët, position atëherë is duhet të jesh e no lirë. one can impose Pra pozicioni im on është që women to asnjë wear the headscarf, nuk mund but nuk no mund ta one detyrojë një grua can për impose onto her to për take it off. This për is të your vënë freedom. shamin, It's por njëkohësisht edhe nuk duhet ta You should be detyroj free për to ta do it hequr ata. And go your way towards this because it's an Islamic prescription. right. The burqa and the Burka niqab, which is dhe covering the niqabi face që is not mbulon Islamic. fytyrën, I want to nuk convince është- the women that this is not Pra unë the duhet Islamic t'i bind prescription. gratë që But ky nuk now është if një a kusht woman i is telling islamit. me, this is my choice, Po nëse një grua më thotë I që want kjo është to zgjidhja wear it. ime, dua ta vesh. I will respect her freedom. Unë do even ta though respektoj I lirinë e don't saj, agree with her interpretation. edhe pse nuk bie dakord me interpretimin e saj. A keni arritur të bindni dikë? Oh yes, I have been talking Po, about this. unë kam folur për this këtë. discussion in France Kur about, ne kishim një diskutim në Francë prohibiting the për burqa in the ligjin streets që and ndalonte the niqab in the burkan streets. dhe nikabin I have been në talking to rrugë. women saying, Unë kam this is folur my me understanding of Islam, me gra and this is what I think we have dhe to do. ju shpjegoj që ky është kuptimi im i islamit edhe kjo është ajo çfarë duhet bëjmë. Convinced by my argument. Disa nuk janë And bindur some, me argumentet e over mia time, are changing. dhe disa me kohën Out of ndryshojnë. a very, warm commitment to Islam, they are Por- wearing everything, and then with time, Ata they can change. në fillim për We një have to angazhimi respect the pace, vishen, por me the kohën rhythm ndryshojnë. of the people. Duhet kuptojmë ritmin Let dhe them hatin do e their njerëzve. life Le të and respect lejojmë their freedom. që dhe të respektojmë të drejtat dhe zgjedhjet e tyre. Pra mos të ecim shumë shpejt. Jam e bindur që shumë kush që na dëgjon bindet, ndërkohë që ju dëgjon juve të flisni në këtë mënyrë me kaq pasion edhe kaq bukur. Por është vërtet ajo që thoni ju, dëgohet më tepër e keqja se sa e mira. Pse ndodh kjo? Gjithë individët janë të bindur që janë të mirë. Kur bëhen bashkë mbi zotron e keqja? Apo ky nuk është një perceptim i vërtet?
Because I think that this is a very good point. It's a very Unë mendoj që interesting kjo është një pyetje interesante. You know, it's not only a question of words. Nuk është thjesht çështje fjalësh. It's really a question of consistency. Është çështje e There is a qenë very vijshëndrueshëm. small saying in the Është një Quran, thënie në in Kur'an, the scriptural source, which is those who believe and ku thuhet që do ata good që deeds. besojnë dhe bëjnë punë të mira, What is necessary çfarë është e domosdoshme është që të bësh të domosdoshme që të jesh konsistent midis asaj çfarë thua dhe bën. Sometimes you are going to fail. Por duke ditur që nuk je perfekt, ndonjëherë do dështosh, ndonjëherë do jesh në kontradikt, Watching us now por askush nga ata is që not po na facing shikojnë, men and women contradiction. nuk We all have contradiction. të gjithë ne kemi And you kontradikta, know pra what is the meaning of contradiction? dhe kuptimi The meaning i of contradiction kontradiktave is with humility. është rruga, pra duhet If you know është rruga your own drejt contradiction, për you are ulësisë. not going to judge the other. Nëse i di kontradiktat e You tuaja, judge the nuk do other very gjykosh quickly tjetrin. because you forget your own Ti e contradiction. gjykon tjetrin Get shpejt yourself so you sepse judge harron others. veten, harron Come to kontradiktat e yourself. tua. Pra Look at your own duhet të kthehemi tek contradiction vetja, and try to do your best. shikojmë kontradiktat që So this kemi is dhe exactly what we prej have, asaj punojmë which is dhe an bëjmë më të mirën. Dhe ky është God një mësim is not i Islamit. expecting from you Zoti nuk pret more than what you can më do. shumë se sa çka mund të bësh. But what you can do, you have to do it. Por jo çfarë mund të bësh, So do it. atë që mund ta bësh, So I duhet ta would bësh. say to the people who are watching us, Prandaj unë i them you njerëzve might që po na like the shikojnë, words, pra mund të but in pëlqejnë fact what I'm fjalët, saying are maybe nice words, por në fakt ato çfarë them unë janë very fjalë demanding life. fjalë të bukura, por If you want to implement shumë what I'm kërkuese saying, në jetë. Pra it në means qoftë se that you doni have to check your t'i life. vëni në jetë ato It means çfarë that you have to them unë, change yourself. duhet ndryshoni The way veten you tuaj, behave. mënyrën se si When silleni. you are told Pra kur ju by a thuhet messenger nga something that it's in all the traditions, nga profeti smile. diçka që është në çdo traditë, Smile pra is buzëqeshni. what we say in Arabic halal. It's Pra smile to në your arabisht brothers themi and sisters. hala, pra Smile to you human buzëqeshni motra dhe vëllezërve. Smile. This is just be kind with the people. Jeni Serve the people. jeni The best shërbeni human njerëzve. beings are the people who Më i are miri serving the people. ndër njerëzit janë ata që i The shërbejnë more you njerëzve. serve, the more you are close to the Sa one. më shumë shërbeni, aq më afër jeni afër Zotit. These are not only words. Dhe këto nuk janë vetëm fjalë. Këto duhen vënë në jetë. Dhe unë nuk dua që ata që janë ulur në dhomën e ndënjës dhe të mendojnë që kjo është e bukur. Por kur fiket televizori, është e rëndësishme që ti bëni këto. Nëse jeni musliman, krishter apo hebre, edhe nëse s'besoni në Zot, shoqëritë tona do ndryshojnë vetëm për shkak të përkushtimit tonë ndaj ndryshimit. Dy gjëra nuk më pëlqejnë tek njerëzit. Mendja dogmatike dhe mendja dogmatike është binare. Pra ato thonë, unë kam të drejtë dhe ti e ke gabim. Pra ti imponohen, edhe unë mua s'më pëlqen këto mendje. Edhe s'më pëlqen mendja pasive. Ata që s'bën asgjë, shikojnë botën dhe ankohen. Pra këto dy janë të rrezikshme. Ata që imponohen dhe ata që thjesht Po të vëzhgojnë. tretët, ata të pafuqishmit, ata që ju shohin dhe thonë, po, ke të drejtë, nuk janë dogmatik, nuk mendojnë që ju e keni gabim, por thonë, unë nuk mund të ndryshoj botën, sepse jam pa punë, sepse kam shumë probleme të tjera. Si të bëj të ndryshoj botën? Yes, I think that you are Po, right. unë mendoj që But I keni think të that drejtë, por even for those who are mendoj që edhe ata që janë victims of viktima injustice, të padrejtësisë, victim in the third world, for example, in Africa. viktima I met some në people, botën e tretë, në but Afrikë, sometimes, unë kam you know, takuar I'm njerëz, saying, don't play the victim pra ndonjëherë ju mentality. them njerëzve mos luani In Islam, me mentalitetin e what we have viktimës. as a teaching Në is, Islam ne kemi një you are mësim not a victim. You have to stand të up and tillë, to strive pra to strive for your nuk duhet rights. të jesh viktim, Go ahead. duhet And once t'i kërkosh drejtat e someone tua. came to me and Dhe told me, dikush më tha, Tarik, what you are saying is Tarik, fine. çfarë po thua But I'm është a victim. okay, por unë jam I'm a viktim. victim. They are treating me in a way which I have no money. I'm Pra më trajtojnë jobless. I'm just a victim in this. ndërkohë që unë s'kam So when punë, you nuk kam say, para, pra unë jam don't viktim take në the victim shoqëri. mentality, but what if I am a victim? This Pra is ti those thua që people who are talking about. mos And I told him, I'm mos not ki denying mentalitetin e the fact that viktimës, I'm po në fakt jam viktim. Unë nuk e But mohoj I'm këtë gjë, respecting the pra victim. unë i respektoj viktimat. My job
puna ime is to help the victim është të ndihmoj to viktimat get a sense of responsibility and not to accept the status, për të pasur not to give një up, ndjesi to stand përgjegjësie, pra të mos e pranojnë History is coming rrethanat from the victims por të who ngrihen have dhe të luftojnë për conscience drejtat e of their tyre. status. Dhe historia The është në victims duart who e are atyre standing up are changing the world. që Look ngrihen at what happened in për drejtat e Tunisia. tyre. Shikoni çfarë ndodhi në Look at Tunizi, what happened in Egypt. çfarë ndodhi në Egjipt, Millions of people saying we're Miliona not going njerëz to accept to be victims. të cilët Now thonë ne our nuk pranojmë që Turkish të jemi viktima. dégage, as they said it in Pra si French. shtonë në Go away. frëngjisht i I think thanë that we need to diktatorit get that ik. meaning that yes, you are victims, but don't be colonized with your Ju mund state. t'jeni viktima, por mos u Stand up. kolonizoni në mendje, You know, an pra intellectual. ngriuni I'm a dhe teacher. luftoni What për I'm drejtat. trying to do is Unë to jam work at the një grassroots intelektual dhe një mësues dhe unë with the përpiqem të victim punoj në terren and to me try to viktimat make them feel dhe t'i that bëj it's not time ata to të be ndjehen passive, që nuk but është to koha struggle për for qenë their pasiv, por të luftojnë për drejtat e tyre. Pra ai që po na dëgjon të çohet, ti thot bosit të tij që nuk ka të drejtë dhe të luftojë për drejtat e veta. Të luftojë kundër ignorancës, padrejtësive dhe duke rrezikuar apo jo? No, you take more risk by Jo, not në doing fakt- anything than standing up. Në fakt ka më shumë The rrezik risk of duke mos bërë passivity asgjë, is duke more qenë than pasiv that. sesa It's much more duke than luftuar. that. You're not going to Rreziku i pasivitet, qenë pasiv Everyone who is watching është më us shumë se sa now, kaq. What I would like him or her to Unë get dua që të gjithë ata që na shikojnë në këtë moment të mos ta pranojnë botën siç është, të mos ta pranojnë varfërinë, papunësinë, të mos pranojnë diskriminimin. Pra unë ju them grave, dje edhe sot, po ju thoja grave që mos pranoni që të keq trajtoheni. Kjo s'do thotë që duhet shoheni dhe të jeni të dhunshëm ose agresiv. Njerëzit më të fortë janë ata të cilët janë më të qetë, që janë të arsyeshëm. Të jesh i arsyeshëm do thotë të jesh i fortë në mendje dhe i hapur në zemër. Pra nuk mbështes dhunën, por të kundërtën e saj. Pra rezistencën jo të dhunshme. Kështu është i thua jo padrejtësisë. Në traditën islamike ne kemi diçka që e gjejmë edhe në budizëm, në hinduizëm, në krishtërim dhe judaizëm. Kemi një thënie në Kur'an ku themi që nëse njerëzit që të sulmojnë në padrejt ju thua paqe, sepse unë nuk dua që ti t'jesh armiku im, varfëria është armiku im, shtypja është armiku im, po jo ti. Ti je thjesht duke përfaqësuar atë. Prandaj unë dua që njerëzit që na shikojnë të kuptojnë që është koha për të mos parë vetëm televizor, por edhe të bëjmë diçka të rëndësishme dhe pozitive. Pra duhet ju them njerëzve, sepse ekziston një problem në kulturën tonë sot. Po ushqejm kultura të televizorit, të internetit, radios, muzikës. Por do dëshiroj që njerëzit të kishin edhe dëshirën për lexuar më shumë. Në librin e fundit, Kërkimi për kuptim, unë flas për 4 disiplina. Disiplina e parë është historia, lexoni histori sepse ju ndihmon të kuptoni njerëzit. E dyta është filozofia, pra përgjigjen e pyetjeve pse jemi këtu. E treta është feja, mësoni më shumë për fe të tjera, jo vetëm tënden, po të gjithë fetë. Dhe e katërta është për artet, mësoni më shumë për imagjinatën, për kreativitetin, për muzikën, traditën, pikturat, sepse arti është gjua universale e njerëzimit dhe duhet të ushqejmë më shumë me këtë kreativitet. Kjo na mungon sot, jemi shumë pasiv dhe jo shumë kreativ. Shpresoj të na dëgjojnë deri në fund, të jenë duke parë televizor deri në fund të intervistës tonë, të gjithë televizionistët që po na ndjekin, pasi do ndalojmë vetëm për një hapësirë publicitare dhe do të rikthehemi shumë shpejt për pjesën e fundit të emisionit.
Rikthehemi në studion e hapur në këtë intervistë jashtëzakonshme me Tarik Ramadan, një nga filozofët më të njohur në gjithë botën, një nga profesorët dhe mendimtarët e kohës tonë, nderuar teleshikues, sigurisht është takim i radhë ky për studion e hapur, mendoj që është edhe për ju. Zoti Ramadan, ju flisni për besimin, për Islamin, për besimin në Zot, por edhe për krishtrimin. Mendoni që shpëtimi e mira vjen vetëm nga besimi dhe pyetja është ateizmi sot një kërcënim për njerëzimin? What is a threat? Çfarë është kërcënim? Yes. Po. Ateizmi. No, I would say that Unë do thoya që of course, sigurisht unë jam besimtar. I'm a Muslim and I'm practicing. Jam musliman dhe një musliman praktikant. And this Islam is the answer to my Dhe Islami është përgjigjja e pyetjeve të mia ekzistenciale. So the meaning of my life. Prandaj kuptimi i jetës sime At the end of the day, në fund të ditës është three things. janë tre gjëra. The first is E para the knowledge është of God. dija për Zotin. The knowledge of God through His presence. It means His Pra dija për Zotin përmes pranisë së Tij, mëshirës së Tij. His presence. This is pranisë së Tij. part of my journey towards God. Kjo është pjesë e The udhëtimit tim second dimension, tek as I Zoti. said before, Dimensioni i dytë, siç e when we thashë më speak përpara, about Islam, we speak about peace. kur ne flasim për Islamin, ne flasim për paqen. My objective, one of the objective of my Një life, nga synimet e jetës sime intimate peace. është kjo shpaqja e brendshme, pra të qenit në paqe And me what I veten. got from Islam is Dhe unë that çfarë you're not going to be at kam marrë nga peace Islami është që kam kuptuar nga if Islami you are është që not nuk do jeni në getting paqe this relationship with God and with yourself. nëse nuk keni këtë marrëdhënie me Because the Zotin knowledge dhe of God is veten, between you and your sepse heart. dija e Zotit është midis teje dhe zemrës tënde. And this peace in my heart is going to come with the Dhe way kjo I'm paqe acting në for zemrën peace time in my society. pra vjen përmes gjërave që unë bëj në shoqërinë time. Dhe gjëja e tretë With this e cila marr nga relation with feja God is to understand that His është të love, kuptoj që dashuria e Tij, because God is love and sepse my relation is Zoti based është on dashuri love, dhe marrëdhënia ime me të është e bazuar në is to dashuri, serve the people. është t'ju shërbej njerëzve. A saying, Një a thënie, religious saying, një thënie, coming from the fetare, messenger, peace be upon him, një traditë is profetike, the best among you is the one who is thotë serving që humanity. më i miri ndër ju është ai që i shërben njerëzimit më shumë. Dhe kjo është And I filozofia think ime. that this is the truth. Dhe unë mendoj që kjo është e vërteta, But my truth, por e vërteta the ime, Quran is telling me something. Kurani më thot diçka. If God had willed, Nëse Zoti do kishte all dhënë, the people, He would have made you one community. nëse Zoti do All kishte the dashur, people do i would kishte have bërë been të gjithë Muslim. njerëzit një komunitet, pra të gjithë do ishin musliman. But He didn't want that. Por ai nuk e dishi këtë. He wanted me to face Ai donte që unë ballafaqohesha me hebrejt, me agnostikët, me të krishterët, me hindut, me agnostikët, why? pra me gjithë fetë e tjera. Because with Pse? this diversity, Sepse në I'm diversitet, learning humility. në shumëllojshmëri, unë mësoj për uljen. And not only I should be humble, but Dhe jo I vetëm should duhet be të jem i respectful. përullur, por edhe duhet të kem respekt. There is in the Quran one verse telling you, Është një if your Lord vers në had Kur'an willed, që thotë që nëse Zoti do kishte dashur, të gjithë njerëzit do të kishin so besuar. it's not for you to impose your Prandaj religion. ju nuk duhet ta You cannot impose forconi your religion, fen tek të tjerët. Nuk mund and you ta cannot convert people. ti konvertoni njerëzit me You have to forcë. respect their choice. Duhet të pranoni zgjedhjet e tyre. So now I'm meeting people who are atheists. Prandaj sot takoj njerëz që janë And ateist some have values and a dhe disa conscience and kanë morality. vlera, kanë ndërgjigje, kanë një And lloj they are doing morali very good. dhe po punojnë shumë I mirë. can even say that I met some Muslims Madje mund të them që kam takuar less musliman moral më pak moral than some atheists. se sa disa ateist, And I respect the people who have principles. dhe unë i respektoj njerëzit të cilët kanë parime. So for me, I'm respecting Pra the people unë with their respektoj choice. njerëzit për zgjedhjet e tyre, But I'm facing, and I'm not going to keep quiet, por nuk do hesht
in front of a new trend that we have in the West, përballë një trendi, një prirje të re që kemi në Perëndim, which is a kind of militant atheism, i cili është një lloj ateizmi militant, criticizing all the religions, që and kritikon të they say gjitha fetë no religions at all. dhe thonë që nuk The duhen, only fetë nuk right way duhen. to be a human being is E to be vetëm an mënyrë atheist. drejtë për të qenë një njeri është You know what qenit does it ateist. mean for me? E di çdo thotë për Ata mua. thonë gjithashtu që pikërisht fetë janë agresive, janë prej tyre që lindin konfliktet. No. Yes, they are saying this, but Harris, Ata thonë Dawkins. këtë, po për yes, mua exactly. This is Hitchens and Dawkins. Yeah. Pra, I had- Hitchens, showed, Dawkins, a discussion that I have ju with shfaqet Hitchens një saying that diskutim God is not great, me and Hitchens që thotë që criticizing Zoti nuk është i madh all the dhe kritikon religions. They gjithë are fetë. saying this, but the problem Ata thonë këtë, for me por that problemi these për mua minds është që këto are mendje exactly the minds that I was talking janë about mendjet për të before, cilat not po dogmatic flisja më minds. përpara, janë mendje dogmatike. I'm atheist, I'm right, Unë jam ateist, so you are wrong. pra unë kam të drejtë dhe ti And they have a very ti e bad gabim. way of looking at history. Pra është një mënyrë jo e saktë për ta parë historinë. Are religions responsible Faith. more death, Pa a janë And fetë killing përgjegjëse për më shumë vrasje dhe atheism, economy, se sa power? ateizmi, pushteti, ekonomia, How many people have been killed sa under njerëz the janë vrarë communist regime? në regjimet komuniste. How many people have been killed Sa in the njerëz name janë of vrarë economic në power, emër të political power pushtetit without God? ekonomik dhe politik Are pa we Zotin. going to count the dead? A do numërojmë të vdekurit? Religions have been misused Fetë by janë religious keq people. përdorur nga njerëz të fesë. So, humanist Kështu and humanism humanizmi has been misused by humanists. nga ana tjetër është keq përdorur nga humanistët. Secular minds, Pra Ferry, ka the mendje French, sekulariste who francezët, created the great të cilët krijuan free education in France. edukimin falas për të gjithë. At the same time, Por saying this në man të njëjtën kohë was so progressive with his people, që ishin kaq progresiv me njerëzit e tyre. saying we should go in Africa and Thonin civilize që these people. duhet të shkojmë në Afrikë dhe të civilizojmë këta njerëz. We have a mission Kemi një of mision colonizing për të them in the kolonizuar, name of për civilization. të kolonizuar këta njerëz në emër të And he qytetërimit. was ready to kill Algeria Dhe ishte gati të bëriste Algerian, Tunisian, Maroken, Tunizian in the name of civilization. në emër të This was qytetërimit done in the name of religion? dhe No. kjo nuk është bërë në emër të fesë, It was done in the name of enlightened values. është bërë në emër So I të think vlerave that të ndryshuara. This kind of, position Pra, unë mendoj saying që ky religions pozicion, are responsible is wrong, kur themi scientifically që speaking. fetë It's a janë very narrow janë way gabim of talking dhe about është this një question. I would prefer for all of us, unë do të preferoj që atheists, gjithë ne ateistët and religious people dhe njerëz to look at të fesë ourselves besimtar, and to be consistent and duhet të self-critical shikojmë të gjithë instead of brenda saying vetes you are edhe responsible edhe themi of kritik ndaj vetes në vend që të themi që ti je përgjegjës për gjithçka. Për shembull Hitchens, I was talking to him in New York, po flisem me të në New York, and he was saying religions are dhe ai po responsible of thoshte që everything. fetë janë përgjegjëse për gjithçka. And I asked him one Dhe unë question i after bëra një our talk. pyetje pas takimit, pas Why have bisedës. you supported the war in Iraq? Pse ke mbështetur luftën në Irak Hundreds, duke vrarë qindra millions and hundreds and thousands of people Mira who were njerëz innocent civilian Iraqi. të pafajshëm, civil të pafajshëm. It's not religions Kjo who nuk went është to kill them. nuk ishte feja It's që you vajti supporting the American për government. t'i vrarë, po ti që mbështet Shame on qeverinë amerikane, pra Shame on turp you. të vi. And I wouldn't say that you can just say religions. He was supporting war. I Pra wasn't. ai po mbështese luftën, unë nuk po e mbështesja. Dhe ai çfarë tha? No, he said it's another discussion. Ai tha që He's është quite diskutim smart. tjetër. Ai në Not fakt always është i zgjuar, consistent, but nuk është gjithmonë konsistent, por është i zgjuar. Ju keni qenë një person non grata në Tunizi, në Egjipt, Siri, për shkak se keni kritikuar mjaft regjimet diktatoriale, atje Ben Alis, Mubarakut e tjerë si diktatura apo jo. Sot këto vende i kanë rrëzuar të regjime, ju folët vetë, përmendët disa herë gjatë kësaj interviste. Pyetja është, a ka patur rol besimi fetar në televizje apo thjesht kishte ardhur koha e demokracisë atje? Hopefully,
I will be able to go to Tunisia very soon. Do ikin në Tunizi shpejt. Egypt is still Egjipti është akoma unfinished. diçka e papërfunduar. Është një revolucion të cilin nuk e dim ku do përfundoj. Ndërkohë Siria dhe vendet tjera janë në vështirësi. You know, we bought a story in the West. Pra ne kemi gëlltitur një histori në Perëndim. These countries in Egypt or in Tunisia, we have only one option. Në Egjipt ose në Tunizi, tek këta vende ishte vetëm një opsion, një zgjidhje. Pra zgjidhja midis një diktatori dhe islamistëve radikal. Pra kjo ishte zgjidhja. So the United States of America and the European countries were telling us, Shtetet e Bashkuara dhe vendet e Europës po na thonin neve qytetarëve që më mirë mbështesim diktatorët that are promoting stability and security, që promovojnë stabilitet dhe siguri, se sa të kemi islamikët radikal të cilët do veprojnë kundër interesave tona, njerëzit në Tunizi dhe në Egjipt, po na tregojnë një histori tjetër. Pra që nga majta deri tek islamistët u bën bashkë dhe thonë që duam liri, duam dinjitet, duam barazi, duam proces demokratik. Dhe papritur në Perëndim thonin që çfarë po ndodh me këta, kanë njëjtat vlera me ne. Por historia ndryshoi, dje po flisim për diktatorët dhe islamistët, dhe tani po flasim për njerëzit të cilët kanë njëjtat vlera me ne, duke harruar që shumica e tyre janë musliman. Pra në fakt po, të gjithë këta njerëz nuk kërkuan demokraci vetëm në emër të islamit, sepse kishte kopt, kishte ateist, kishte musliman, por të gjithë e kuptuan që liria, drejtësia, demokracia nuk janë kundër islamit. Dhe këtë Perëndimi duhet ta kuptojë që muslimanët e Europës, si dhe muslimanët në Egjipt dhe Tunizi, ndajnë të njëjtat vlera, ndajnë të njëjtat vlera si ne. Pra dhe ne duam drejtësi dhe barazi. Pra nëse e heqim islamin nga pamja, pra ata janë për barazi dhe janë musliman, janë për drejtësi dhe janë musliman. Pra ne duam që njerëzit ta kuptojnë këtë gjë, që në lindjen e mesme ka lëvizje qytetarësh, të cilët janë musliman, po duan të njëjtat vlera siç i kemi ne, por në vendet e tyre dhe në kulturat e tyre dhe nga feja e tyre, dhe këtë duhet ta respektojmë. Mund t'i imponojmë atyre sistemet tona, por ndërkohë kemi vlerat që i ndajmë të bashkëta. Kjo sigurisht, por ndoshta bota në perceptimin ndaj islamit ka ndryshuar pas 11 shtatorit, edhe këtë nuk mund ta mohojmë. E drejta apo e gabuar qoftë kjo apo jo. A ka shtysa fetare e terrorizmi, pra a ka njerëz që mendojnë se duke vepruar kështu po veprojnë sipas besimit të fesë tyre? Dhe po veprojnë drejt? Apo kjo është thjesht mënyrë për të justifikuar atë që ndodh? Unë mendoj që unë kam punuar në fushën e radikalizmit dhe grupeve terroriste radikale. Askush nuk mund ta mohojë faktin që disa muslimanë e kuptojnë islamin në mënyrën e gabuar. Pra, në dy mënyra. Pra, duke folur në mënyrë fetare, në grupën e parë, lexojnë Kur'anin në mënyrë shumë sipërfaqësore, pa e vendosur versetet në kontekstin e dur. Pra,
lexojnë që vritni armiqt atje ku janë dhe thonë, ok, duhet i vrasim. Ndërkohë ne ju themi që nuk duhet ta lexoni Kur'anin kështu, duhet ta kontekstualizoni. Pra kemi një problem fetar me një mënyrë interpretimi, por kemi edhe një problem politik. Disa njerëz pra, nëse vret në New York, në Madrid ose në Washington, pra vrasin njerëz në Perëndim, ata mendojnë që kjo është një mënyrë për të çliruar vendin e tyre. Dhe ne si musliman duhet t'ju themi që e keni gabim dy fish. Interpretimi juaj i Islamit është i gabuar. Jo vetëm që është jo islamik, por është anti-islamik, pra është kundër fesë sime. Dhe nga perspektiva politike duhet ju themi që është e gabuar, kjo nuk është mënyra se si ndryshohet bota, jo duke vrarë qytetar. Ndryshon botën duke qenë qytetar aktiv, duke ndryshuar opinionin publik, duke ndryshuar regjimin, duke votuar. Kjo është mënyrë se si ndryshojnë njerëzit, pra duke qenë aktiv në shoqëri. Këtë duhet të bëjmë. Por nëse shkon dhe vret, kjo nuk ndryshon asgjë. Pra pas 11 shtatorit, pra një javë më pas, unë uftova në New York nga New York Times, dhe unë po i thoj që kjo nuk është islame. Dhe në 10 vitet e fundit, ka pasur konferenca, leksione pa fond, ku muslimanët thonin që kjo nuk është islamike dhe ne duam që media ta dëgjoj këtë zë, ta promovoj këtë zë. Dhe brenda komuniteteve tona duhet ta bëjmë të qartë që kjo nuk është islamike. Sigurisht që ka diskriminim, sigurisht që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka politika të gabuara në lidhjen e mesme. Sigurisht që Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështet Izraelin më shumë se ç'duhet dhe nuk kujdeset për palestinezët. Mua më është ndaluar të shkel në tokën amerikane për 6 vite, sepse kam thënë që politika juaj është e gabuar në Irak dhe juve mbështesni në mënyrë unilaterale në Izraelin. Dhe për këtë arsye administrata e Bushit nuk më lejoi që të shkelej në Amerikë. Ndërkohë qeveria e re e revokoi këtë. Pra si do ndryshoj këtë realitet duke vrarë njerëz, duke vrarë njerëz pa fajshëm? Jo, këtë ndryshojmë duke qenë njerëz të angazhuar, qytetar të angazhuar, në Amerikë, në Europë, në Shqipëri. Pra duhet ta bëjmë të qartë që jemi në anën e të shtypurve. Ne gjithmonë jemi në anën e të shtypurve. Palestinezët janë të shtypur. Po dhe tibetianët janë të shtypur. Edhe afrikanët janë të shtypur. Musliman ose jo musliman, mua nuk më intereson feja jote. Një njeri, një burr dhe një grua e shtypur nuk ka fe. Pra je në anën e tij ose të saj, pavarësisht fesë. Dhe kështu duhet jemi. Pra nuk ka një islam të moderuar dhe një islam të radikalizuar. Ka vetëm një të keq interpretuar në këto raste. Saktësisht, unë mendoj që keni drejtë. Disa interpretojnë tekstin në mënyrën që jo vetëm nuk është e saktë, por është kundër mesazhit. Profeti dërgoi një ushtri në veri. Dhe në krye të ushtrisë ishte një djalë 20 vjeçar me emrin Husama. Dhe përpara se të nisej i dha porosit e fundit. Dhe Ebu Bekri që erdhi më pas përsëritjet e çfarë tha profeti vet.
civilians. Mos vrisni You do not kill civil, women. mos vrisni gra, You do not kill children. mos vrisni fëmijë, You do not kill religious people, Mos vrisni and you protect nature njerëz të and fesë trees. dhe mbroni This pemët is dhe ethics natyrën. of war in Islam. Kjo është etika e luftës në Islam. So if you had this Pra në at qoftë the se do e beginning kishim of këtë, Islam, how come you come në now qoftë se këtë e kishim and në you fillim të kill Islamit, children and innocent si është e people mundur që tani and you say that this is vret Islam? njerëz pa fajshëm dhe thua që ky Because është that you Islami? don't know your religion. Kjo do thotë që ti nuk e njeh fen You tënde. should stand for justice, Duhet, but the Të jesh means për drejtësinë. should be just. por edhe mjetët duhet jenë të drejta. Ju jeni bërshme njohur edhe për pikpamjet tuaja për një rinterpretim të teksteve të shenjta, një kuptim të drejtë të tyre. Çfarë doni të thoni? Duhet të rishkruajmë Kuranin, Biblën? That's a good question. Kjo është një Because pyetje many Muslims, e mirë, sepse shumë musliman nuk e lexojnë. you know, I have a website. Where Shumë I'm- musliman nuk E lexojnë. bash. Unë kam I see. një No, website, but I have a website where I'm saying një faqe to people, interneti if you ku ju don't- them if you njerëzve cannot read që books, nëse nuk lexoni libra, because I have 28 books. Sepse At unë least kam go on the 28 website libra. and read the article. atëherë të paktën shkoni në faqen e internetit dhe lexoni artikujt. Is Te çështja që unë ngre është që shumë musliman that we have to reform mendojnë Islam. që unë them që Islami duhet reformuar. No, Islam has not to be reformed. Jo, Islami nuk duhet reformuar. Islam is a religion Islami është një fe with the means që ka mjetët with the means to address për të all the adresuar contemporary issues. të gjitha çështjet What we bashkëkohore. should reform, Atë çfarë duhet të reformojmë, we should nuk është reform the Islami, Muslim mind. por mendjet e muslimanëve. The way you read the Quran, the Mënyrën Quran si e is going lexojnë to say the Kuranin. Quran. The prophetic traditions are going Sepse to say the tradita prophetic traditions. profetike do qëndrojë traditë But the profetike, Muslims of today should por muslimanët e sotëm duhet ndryshojnë mendjen e look tyre, at the world të shikojnë botën and për come rreth with new dhe interpretations. të vinë me interpretime This is të what reja. I'm trying to do. Dhe unë këtë po I'm not përpiqem të changing bëj. the Quran. Nuk po ndryshoj I'm Kuranin, trying to change my interpretation because the world is po changing. përpiqem të ndryshoj interpretimin tim sepse bota po That the ndryshon. usul, what we call the usul, the Pra duke thënë që fundamentals are not atë që ne quajmë usul, We should not baza change e the fesë, principles that are nuk do immutable. ndryshoj. Nuk po ndryshojnë Our parimet që janë creed, të pandryshueshme. el-aqid, Besimin ton, our akide, worship, el-ibadat, the way we ose pray, adhurimin ton, the prohibitions mënyrën se and si the obligations. adhurojmë dhe ndalimet tona dhe detyrimet tona nuk ndryshojnë. Por mënyrën se si What I ne am going sillemi to me say botën, when you can go for cloning si e trajtojmë in botën. medical sciences. Për shembull, çfarë do What themi is për Islamic klonimin, për In cloning. në What is shkencë, Islamic ethics? cila është when etika you are islame dealing now në with shkencë technology? me What is përballë Islamic ethics teknologjisë së re, when we are talking cila about është the etika fact that islame our medical kur doctors flasim për can go for euthanasia, to kill someone, që to save zgjedhin him or her eutanazin, from suffering. pra We need bën answers. vdekje vullnetare What për Islam is saying about that? pra So we ne need kemi new nevojë për interpretation. përgjigje Because these situations përballë were not gjithë there këtyre sfidave. in the 7th century. Sepse This is what I'm këto saying. risi nuk Reform ishin your në mind, shekullin e 7. But don't reform Islam. Pra reformoni mendjen, po them, por jo Islamin. Që nga 2008 bota është përfshirë tashmë në një krizë shumë të madhe ekonomike. Ndoshta do të trinim të gjatë të flisnim për krizën e borxheve, kredive të këqija, problemeve me strehimin që ka sot në të gjithë botën. Ka shumë mendimtarë sot që thonë që ka ardhur koha për të ndryshuar rendin botror. Një kapitalizëm më të ndhemshur ose ndoshta diçka tjetër. A ka ardhur koha të ndryshohet rendi botror? Oh yes. I would say that we have Po, reformed the do economy. thoje që duhet të ndryshojmë rendin ekonomik. You know, once the president, the Njëherë French president, presidenti francez who was leading the G20, që u hiqte grupin in the middle of G8, the crisis, po thonte në we gjatë need an krizës ethical ekonomike capitalism, që kemi nevojë për një kapitalizëm etik, which is a contradiction in terms. që është një kontradikt And termash. we had now specialists like Pra Stiglitz, ke specialistë si Stiglitz ose Soros, who are people at the highest level of economy, që janë njerëz në nivele të larta të who ekonomisë, are saying now we need regulation, we që need thonë ethics që in ne kemi economy. nevojë për rregullime, We can't pra carry kemi on nevojë the për free etik në market ekonomi. that is Nuk free mund të for vazhdojmë some, the rich, me and tregun e destroying lirë, the poor. pra që është i lirë për të pasurit, por nuk është i lirë për And të this is varfrit. why in one of my books, Radical Dhe Reform, në një nga and librat Ethics e and mi, Liberation, I'm tackling the reforma issue of economy. radikale,
aty flas për këto çështje. Pra nuk flas për një ekonomi islame, por mendoj që ka etikë islame në ekonomi. Për shembull, Islami është kundër spekulimit, kundër interesit. Dhe i shtyn muslimanët dhe jo muslimanët për të gjetur mënyra të reja për të ballafaquar. Pra nuk kemi një model, por kemi parime. Për shembull, shumë krishterë po bëjnë njëjtën gjë po merren me ekonomi alternative, por respektojnë prodhuesit, pra përpiqen të japin pagesën e duhur atyre që prodhojnë dhe përpiqen ndalojnë konsumerizmin, këtë prirje për bler, pra një vit ble një kompjuter, vitin tjetër ble një tjetër. Duhet mendojmë për gjitha këto. Askush sot nga tradita islamike nuk i ka përgjigjet, por të paktën e dim që kemi nevojë për një rend të ri. Prandaj duhet kemi njerëz që janë në nivele më të larta të ekonomisë, të sistemit, edhe të vinë me ide të reja. Pra nuk mund të adaptojmë kapitalizmin kur rezultatet janë po të njëjta. Kemi nevojë për një reformë dhe për etikë. Si do ta quani ju rendin e ri? Ka një tokë fjalësh për ju? Jeni dakord me kapitalizëm etik apo keni, nuk e di, diçka tuaj janë më origjinale? No, ethical capitalism for me is not going to work. Kapitalizmi etik për mua nuk funksionon. Sepse kapitalizmi është treg i lirë, pa rregullime dhe pa etik, sepse në fund të ditës esenca e kapitalizmit është që të pasurit do fitojnë. Pra nuk është etike dhe kjo po ndodh. Pra nëse vendos më shumë rregulla, bëhet më pak kapitaliste. Pra është sistem tjetër. Unë nuk kam një emër për këtë. Nuk kam një alternativë në mendjen time, por unë di dy gjëra. Ky rend nuk është i duhur, po vret njerëz të pafajshëm çdo ditë. Dhe gjë e dytë që unë di është që ka shumë njerëz përreth botës të cilët janë kritik ndaj këtij sistemi. Nuk kanë emra për këtë, po kanë parime. Ajo që unë shpresoj është që njerëzit nga fe të ndryshme, nga backgrounde të ndryshme të vinë për të ndryshuar botën. Dhe kjo është një nga fushat në cilat do të punoj. Unë për momentin po punoj për etikën islame të aplikuar dhe po specifikisht për ekonominë. Dhe dua të punoj në një projekt me ekonomistë të cilët nuk janë të gjithë muslimanë, po janë ekspertë në këtë fushë, për të menduar për alternativa përmes cilave mund të rezistojmë sistemit. Shumë revista dhe gazetat e njohura sot në botë ju rendisin një prej intelektualve më me influencë, një prej 100 intelektualve. Foreign Policy për shembull thoshte në 2008 që ju ishit i 8, më pas i 49. Ndoshta sigurisht to nuk janë vlerësimet më të rëndësishme, por janë thjesht indikacione. Pyetja ime është kjo: si ndjeheni ju për këtë vlerësim dhe sa përgjegjësi ka sot pesha që ju keni në botë, fakti që fjalën tuaj e dëgjojnë kudo në botë, nga studiot më prestigjioze, librat tuaj i lexon e gjithë bota? Unë nuk vras mendjen për këtë. Unë pyes veten, kush janë këta njerëz të cilët dinë, pra gjithë ta intelektual që i rëndisin. Unë për veten nuk e bëj dot këtë, nuk mund t'i rëndis njerëzit në këtë mënyrë. Ke gazetarë të cilët thonë, e dini, ti je në pozicionin e 8 ose të 40. Edhe nëse ka revista të mëdha në Shtetet e Bashkuara, për shembull në 2010 më thanë
t'je në këtë vend. Dhe unë I thash, çfarë është kjo? Unë s'po përpiqem të dalë në revista, po përpiqem të punoj me njerëzit dhe mund të them që kam takuar njerëz të cilët janë shumë më kurajos se sa që jam unë dhe bëjnë më shumë punë se sa që bëj unë dhe ata s'janë asnjë listë, janë të padukshëm. Unë përpiqem të bëj punën të cilën e bëj më mirë dhe të shërbesh është pjesë e spiritualitetit tim. Pra ne sot kemi frikë të flasim për fenë, flasim që jemi fetar, por spiritualiteti im ka të bëjë me qenit afër me Zotin, të përpiqem të ndryshoj veten, ta përmirësoj veten. Dhe Islami, kuptimi I Islamit në jetën time është përpiqu të ndihmosh njerëzit, të jesh kreativ, të jesh intelektualisht krijues, të ndryshosh, por njëkohësisht të jesh edhe konsistent me parimet që ke dhe në çdo situatë të jesh I përulur. Në botën e konsumerizmit dhe kapitalizmit, një listë intelektualesh është për inteligjencën, ajo çfarë konsumerizmi është për ekonominë. Është njëjti sistem. Dhe nuk ndryshohet bota me një listë intelektualesh dhe konsumerizmin, por është e kundërta. Pra, je konsistent me zemrën tënde. Dhe keni parasysh që njerëzit shikojnë edhe Zoti shikon më shumë se shikojnë njerëzit. Dhe unë e di çfarë Zoti sheh dhe unë e di që çfarë Zoti sheh nuk është gjithmonë mirë dhe ai më thotë që duhet përpiqem të jem më mirë edhe unë këtë po përpiqem të bëj. Zoti Ramadan, unë ju falenderoj shumë që ishit sot në programin tim Studio e Hapur. Sigurisht që është një eveniment I rrallë për mua si gazetar, por edhe për gjithë teleshikuesit tanë që juve jeni këtu dhe keni patur këtë njohje, këtë takim të parë publik me publikun shqiptar. Shumë miq të mit janë të egzaltuar përpara ekranit, pasi unë I kam lemruar atë prezencën tuaj, me bindur që kështu janë dhe të gjithë teleshikuesit e Studios Hapur. Edhe një herë faleminderit që erdhët për gjithçka thatë dhe unë sigurisht presoj që të takohemi dhe ju të vini përsëri në Shqipëri dhe në Tiranë. Shumë faleminderit për ftesën dhe ashtu siç më falenderon me zemër dhe unë të falenderoj me zemër dhe më lejoni të them që ishte kënaqësi të isha këtu dhe ishte një ftesë shumë e ngrohtë dhe inshallah në të ardhmen do të vi prapë. Shumë faleminderit për këtë. Thank you for your time. Thank you very much. Ishit në një intervistë drejt për drejt të nderuar teleshikues sot në studion e Hapur me një nga personalitetet më të njohura sot në gjithë botën, një nga filozofët, shkrimtarët, poetët, mendimtarët e kohës tonë, Tarik Ramadan. Ju faleminderit që na ndoqët dhe shpresoj sigurisht që të kemi sa më shumë mundësi të tilla për takuar njerëz të tillë. Natë e mirë.